Në Durrës, ashtu siç dhe ishte njoftuar nëpërmjet rrjeteve sociale, është zhvilluar protesta e rallës kundër rritjes së çmimit të karburantit dhe produkteve të tjera ushqimore. Protesta u zhvillua në sheshin Liria pas ditën e së premtes, ku ndonë se prite një pjesëmarrje më e madhe, nuk kanë munguar qytetarët e moshave të ndryshme, të cilët kanë ngritur zërin kundër rritjes së çmimeve. Çdo shqiptar që vjen të krim ekonomik që përbojnë ta, unë e që krim ekonomik, sepse të janë spekulime, po shojnë gjithë Europën që përmajnë masa, ushqimet janë më poshtë, Kosova, Macedonia, Malizi, Slovenia, Kroacia, ku është qeveria jonë? Për qëfar janë aty? Do të marrin masa, çfarë presin? Ne jemi shumë, por si që thash, shoqëria është depresion. Njerëzit janë depresion për këtë gjë që ka ndodhur. Nuk dinë se çfarë të çojnë familjes darkë, nuk dinë nga ç'shkojnë. Ja kanë menën ku gjejnë ai lek punojnë. Ndoshta edhe për protestë nuk kanë mundësi të vinë, sepse ashtu ka shkuar shoqërinë. 140 euro ma merr menja ajo i përdor me kap ajo ministra që del atje dhe flet bashkë me ministrat tjera. Kështu që të dalin, të shojmë janë, të jetojnë ata me 130 euro, të shojmë. Me pension e burrit, me 200.000 lekë. Ja të pension kam, atë lekë kam, atë pasuri kam. Ja me detyruar të dalë të ashtë protestoj. Dhe së marrin. Me 200.000 lekë. Dolin bre ministri, a thanë 120 euro, thamë, njafti ka, tha, pensionisti. Dhe në japë neve atë rogë, në joja japun pension e burrit. E le të kaloj ajo me pension e burit tim edhe unë marr rrogën e saj. Tash këmbejmë, ta bëjmë provë njëri, inshallah, kalon ajo me atë pensionin e burit tim. Nuk e di se marrin vesh, se si është kjo punë këtu këtu. Pjesëmarrësit i kanë kërkuar qeverisë të ushtrojë kontroll mbi çmimet, pasi sipas tyre jetesa po bëhet çdo ditë më e vështirë, veçanërisht për familjet me të ardhurat më të pakta. Dursakët janë bashkuar me protestën e zhvilluar sot në kryeqytet, ndërsa në protestën e tyre në Durrës është përcjell mesazhi që dhe qyteti bregdetar reagon dhe nuk e ul kokën përballë situatës dhe nuk dorëzohet. Protestuesit e quajtën krim ekonomik dhe spekulim rritjen me rreth 20% të çmimeve të produkteve të shportës së përditshme dhe sipas tyre paketa e qeverisë e quajtur paketa e rezistencës është e pamjaftueshme.